بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الله تعالى رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم فلندريم ذا لفدريم تكون فتم الله جلشانه صلوات تشوفشن محمد صلى الله عليه وسلم ذا فاميليا ستيتا درشما dhe gjuhës të ndëruar. Gjatë këtyre të ratë e katër ligjeratave të fundit, kemi trajtuar që është jetë e besimit që njihen si shartet e fesë, ku janë trajtuar besimin në Allah në gjëleshanu hu, besimin në egzistencen e me besimi në shpaljen e librave, besimi në pengamberin e të dërguarve, besimi në botën tjetër dhe në caktimin e zotit. Më pas kemi trajtuar edhe çështjen e namazit dhe pastërtisë, kurse për zakatin, agjërimin dhe haxhin kemi folur në ligjëratat e mëhershme. Nga gjithë kjo që kemi trajtuar deri tash, duhet të kemi të qartë se besimi është element i pandar i jetës së njeriu. Jo rastësisht në historinë njerëzore nuk gjen vend i cili nuk ka pasur besimin dhe fenë vet, por çdo kund hasen gjurmët e besimit në fuqi supreme. Ne besimtarët duhet të jemi krenar që i takojmë një feje e cila na mëson në principe, na thërret në dije dhe meditim, në rregull dhe pastërti, kurse na ndalon nga dhuna, padrejtësia dhe çështjet që natyra e njerëzit i kundërshton. Çështja e besimit na sjell të mira në këtë botë dhe në botën tjetër. Besimtari është i lumtur me jetën e vet dhe i kënaqur me atë që i ka caktuar Zoti. Ës durimtar në fatkeçi dhe shpreson në shpërblim. Kryesorja e të gjitha këtyre e kupton dhe e din porse ka ardhur në këtë botë dhe e din fatin se çka e pret në botën tjetër, nëse vepron mirë ose keq. Mirësitë e besimit janë të dyanshme, të kësaj bote dhe botës tjetër, pasi në të dy botët besimtari fiton. Por në novim do të radhisim disa prej tyre që besimtari musliman të jetë i vetëdijshëm për atë që e ndjek dhe atë që e pret në të ardhmen. Ata që besojnë janë vazhdimisht në, në udhëzimin e Zotit dhe ai i udhzon dhe inspiron për kaqë mira. Thot Zoti në Kur'an, ajetin 54 të surës Hashh, Bismillahirrahmanirrahim. Wa innallaha lahadilladheena amanu ila siratim mustaqim e Allahu pa tjetër do t'i udhëzoj ata që besuan në rrugën e drejtë. Pra Zoti udhëzon në rrugën e shpëtimit të gjithë ata që besojnë dhe nuk i përshkruajnë atij ortak. Ndjekja e rrugës së drejtë është nga mirësitë më të mëdha që mund të shpresojë njeriu. Sidomos kur shohim gjithë ata njerëz të cilët kanë devijuar nga kjo rrugë dhe ata që kundërshtojnë atë po ashtu Zoti garanton një jetë të mirë për ata që ndjekin besimin dhe rrugën e drejtë. Kurse lumturia është gjëja më e kërkuar në jetën e njeriu, kur sot shohim se njerëzit vrapojnë natë e ditë për të arritur lumturinë, por fatkeqësisht kërkohet në vende të gabuara materiale. Kurse lumturia e vërtetë qëndron në kënaqësinë e shpirtit, e ajo është besimi. Fëtë Zoti u kërë anë nëjti në, në, në thështatë surës në halë, bismillah rrahman Men amila salihan min dhekarin au untha, wa hua mu'minun falanuhien në hu hajatën tajiba. Kush bon vej për të mirë, qoftë mashkull apo femër, e duke qenë besimtar, ne do t'i japim ati jetë të mirë, e do t'u japim edhe shpërblimin më të mirë për atë që kam vepruar. Pra i që beson, qoft bura apo grua, gjerësa është besimtar, Allahu Gjeleshanhu do t'je plumëturi dhe jetë të mirë në këtë botë, e që është preokupimi shumicës e njerëzve që t'a arrijina atë. E kjo arihet përmes besimit, e jo përmes gjytjes në përharame dhe e epshit, jo përmes parave dhe jetës luksoze, por përmes në nështrimit dhe kryuesit. E pra ata që besojnë në bastë të këti ajeti, shohim se mirësia nuk përfundon këtu, por edhe në botën tjetër do të marrë shpërblimin më të mirë pra ata që është munduar në këtë jetë. Pri mirësive të besimit në këtë botë, është se Zoti është kujdestar dhe mbi i atyre që besojnë. A i imbron nga gjdo e keqe dhe nuk lejon të ndodhë dhqë dhe i ndjerë nga ersira e mos besimit dhe ersira e kësa jete në dritën e fesë dhe dritën e jetës. Thot Zotë në Koran në jetin 257 të surës Bekara, Bismillah, Rahman, Rahim. Allahu aliju ledhina amenu, ju khrygjohum minë dhulumati ilan nur. Allahu është në bikqyrës i atyre që besuan, i nëzjer ata prej ersirave në dritë. Shohim se Zoti e përmend dritën në njëjës, kurse errësirat në shumës, nga shkaku se e vërteta është një, kurse rrugët e devimit janë të shumta. Drita e Zotit është një, e ajo është besimi, kurse shpëtimi prej errësirave të jetës është ndjekja e kësaj drite të qartë si dielli në mes të ditës. Sot shumë njerëz jetojnë në këtë errësirë, nga shkaku se janë adaptuar me kushtet eterit, e terit, e kur e shohin dritën, ju djegin syit dhe fshihen prej saj por me këta njerëz duhet nga dal nga dal me injer në dritë, që të mos verborohen një herësh nga drita e fuqishme. Allahu xhaleshanu e ka shpallur Kur'anin që është dritë, por disa njerëz ende e luftojnë atë dhe preferojnë të qëndrojnë në errësir. Këta njerës nuk e din që limin e ardhjes së tyre në këtë bot dhe jetojnë pa qëlim, kurse Zotin në nderojnë neve me këtë besim dhe në ambikqyrë vazhdimisht që të mos bijem në humnerë. Allahu gjeleshanuhu ata që besojnë i begaton edhe me mirësit e pasurive dhe bere qeteve të ndryshme, por shumica e dënimeve të Zotit vinë si pasoj e largimit nga besimi dhe bërja padrici. Por Zoti u ka premtuar edhe të më, hershmive edhe atyre që vinë më pas, se nëse besojnë do t'i begatoj me të mira të shumta. Thot Zoti në Kur'an, najti në, në thëgjashtë surës Araf, bismillahirrahmanirrahim. Walau an ahlul qura amanu wattaqau la fatahna alehim barakatin min samai wal ard. Asi kur banor të këtyre vend banimeve të kishin besuar dhe të ishin ruajtur, ne do t'ju hapnim begati nga qielli dhe toka, por ata për andaj e dënuam me shkatrim për atë që merituan. Nga të mirat e besimit, është edhe krenaria që e fiton njeriu me Zotin. Sa njerëz sot janë krenar me shoqërimin e ndonjë njeriu i cili ka opozit në shoqëri. Sa njerëz krenohen në bazë të racës apo kombit të cilit i takojnë. Sa njerëz krenohen me shtetet e fuqishme dhe me ndikim, por të gjitha këto janë krenim që nuk kanë ndonjë vlerë te Zoti. E krenaria e vërtet i takon vetëm Allahut dhe ata që janë besimtar në të. Thot Zoti në ajetin e 8 të surës Munafikun, Bismillahirrahmanirrahim wa lillahi l'izzatu, wa li rasulihi, wa li l'mu'minin. E tër krenaria i takon Allahot, të dërguarit të ti dhe besimtarve, por hipokritët këtë nuk e dinë. Allahu Gjeleshanuhu indihmon besimtarët kundër armijgve dhe i përkrah në fitore kundër armijgve të fesë, si që kanë dihmuar në luftën e bedrit dhe të gjitha luftrat tjera. Thot Zoti ajetin 47 të surës Rum, Bismillahirrahmanirrahim Rahman Rahim, wa haqqan aleyna nasrul mu'minin. E obligimi ynë është i ndihmojmë besimtarët. Allahu Gjeleshanu i ndihmon besimtarët kundër pa besimtarëve dhe zulumit të tyre, i ndihmon nga dredhit e hipokritve dhe i largon nga shoqerimi me njerëz të këqi. Allahu Gjeleshanu i ndihmon duke larguar zulumin për tyre dhe duke larguar dëmim në tyre. Këto e vërtëton edhe në ajetin 38, surës haq, ku thot Bismillahirrahmanirrahim Innallaha ju dafju anilladhina amenu Allahu largon dëmet ndaj atyre që besuan Zoti nuk lejon që i e pabesimtari ta sundoj dhe ta shkatroj në mënyrë të plot besimtarin. Edhe pse është e mundur të posoj në ndonjë rast, por në përgjithësi, edhe pse gjatë gjithë historisë shohim se janë munduar fuqi të ndryshme të shkatrojnë muslimanët dhe të zhdukin fenë islame, ata këtë qëllim asnjëherë nuk kanë mundur të arrijnë kanë vrarë fëmi të pafajshëm, gra e pleqë, por në thelp as njëherë nuk arritën të ashdukin fen islame, pas i ajo imbjeton gjdo sfide dhe gjdo kohë. Edhe sot armisht mundohen vazhdimisht të shkaktojnë luftra dhe përqarje në mesin e muslimanve, por ata që mundohen të vrasin në shtetet islame, u kthehet bumerang në shtetet e tyre, ku me të madhe në vendet e tyre njerëzit e pranojnë me vullnet të lirë fejnë islame gjë që i shqetson pa besimtarët pa mas. Se Zotin nuk lejon të dominojnë në tërsi pa besimtarët, e vërtëton edhe në ajetin 141 të surës njësa ku thëtë Bismillahirrahmanirrahim. Allahu, kurse si nuk ju mundëson pa besimtarëve në bizotrim të plot në bibesimtarët. Kjo është një myshdë për të gjithë besimtarët që të mos i humbin shpresat dhe të presin dihme e Zotit këtë që tjenë. Zoti u premton atyre që besuan se do t'i ndihmoj dhe do t'i ngrit. Nuk do të lejoj të dominohen, por do t'i bëj dominues në tokë, nëse ata besojnë dhe veprojnë punë të mira. Thot Zoti në Kur'an ajetin 55 të surës Nur. Atyre nga mesi juaj, të cilët besuan dhe bënë vepra të mira, Allahu u premtoi se do t'i bëj zotrues në atë tokë, ashtu siç pat bërë zotrues ata që ishin para tyre dhe feën të cilën ai e pëlqeu për ta. Do t'i forcoj dhe në vend të frikës, ai do t'u dhuroj siguri. Ata madhrojnë mua dhe nuk më shoqërojnë për ortak askë. Akus mohon pas kësaj, të tillët janë më të prishurit. Ky liç është i Allahut për të gjithë popujt. Nësa ata besojnë dhe veprojnë mirë, Zoti do t'i ndihmoj dhe do t'u jep pushtet mbi tokë, siç ka vepruar edhe me popujt e mëhershëm, pasi Zoti ka zgjedhur për njerëzit fe të vetëm Islamin. E këtyre njerëzve Zoti u alargon frikën dhe u jep siguri në zemrat dhe vendet e tyre. Por sot muslimanët janë shumë të shkelur, nga shkaku se shtetet islame janë larguar nga parimet e fesë dhe nuk dëshirojnë të sundojnë me islam, por para pëlqejn ligjet laike perëndimore. E pasi nuk e duan fein, por perëndimin dhe ligjet e tyre, Zoti ka dënuar duke qenë të pushtuar nga zullëmqjarët. Ata që janë besimtar të dobët nuk i arin këtë të mirat të cilat u përmendën dhe ritash, nga shkago se jetojnë në hidhërimin e Zotit dhe shkelin ligjet e ti. Ata që nuk besojnë, bëjnë shkatrime në tokë, vrapojnë pas materiales dhe kanë humbur në gjenjat njërzore. Mu për këta, sot si kur më par njërzimi duhet rikëthyrë në parimet e besimit që të gjenjë qëtsin dhe lumëturin. Ata që besojnë nuk përfitojnë vetëm në këtë botë, por dhe në botën tjetër do të gjenë lumëturin e përhershme. Që në momentin e daljes e shpirtit, atyre u jepet myshde dhe u meret shpirti me lehtësi. Thotë Zotin nuk ranë, atyre të cilëve duke qenë të pasër, e njëjtua marin shpirtin e u thonë, Salamun Aleikum, gjetët shpëtimin, hyni në gjenet për hirtë asaj që vepruat. Kjo është ajeti 32 i surës nahëllë. Po ashtu thot në ajetin 30 dhe 31 të surës Fusilat. Ska dyshim sa ata që thanë Zoti ynë është Allahu, pastaj nuk u luhatën. Atyre u zbresin me lajket në prak të vdekjes dhe u thonë: Mosu friksoni dhe mos u pikloni. Keni mysh të xhenetin që ju premtohej. Ne jemi miqt e juaj në jetën e dunjas dhe në ahiret. Ku do të keni atë që dëshironi dhe gjithçka kërkoni? E gjithë kjo është në momentin e daljes së shpirtit, kur njeriu fillon të ballafaqohet me diçka që asnjëherë më parë nuk e ka përjetuar. E në këtë çast, kur fillon trishtimi, njeriu besimtar shoqërohet nga melekët të cilët e përgëzojnë dhe e mbështesin që të mos pikllohet dhe të mos friksohet. Njeri u besimtar, edhe në varë, do të ketë lehtësim dhe do të mund të përgjigjet pa vështirësi në pyetjet të cilët do të parashtrojnë me lejkët. Thotë zote i najnë së shtate surës Ibrahim bismillahirrahmanirrahim Një thëbitullahu lë dhina amënu bil kaulit thabit fil hajatit dunja wa fil akhira Allahu i forcon ata që besuan në fjale e fort në jetën e kësaj i botë edhe në botën tjetër Komentuasit e Kur'anit kanë thënë se fjale e fort që përmendet në këta jetë është shëhadeti Dhe më të i forcon besimtart në vartë të tyre parës të ndodhë kiameti Këti njeri ju i vari dhe nuk prieton deri në gushësi dhejri në ditën e kiametit. Besimtarve zoti u jepë siguri në këtë botë, por edhe në botën tjetër, kur të gjithë kriesa do të jenë të trishtuara, besimtari do të jetë i sigur dhe i qetë. Si shtot edhe në kuran, me të vërtet, të dashurit e zotit janë pa frikë dhe pa brengë, kështu janë ata që besojnë dhe që kanë drohë zotin. Po ashtu thot najtin një shetëre të surës mbjaë. Ata nuk do t'i shqetësoj ajo frika e madhe, do do t'i presin me leket duke u thonë, kjo është dita e juaj që u premtohej. Kjo frik është prej fryri së sësurit, kur gjdo krijes do të bjerë posht nga trishtimi, kurse këta do t'i ruaj edhe nga e keqe e ditës kiametit. Tho t'zoti në kuran në etin e njimë dhe të surës insan, po Allah ju ruaj t'i ata prej shërit asaj dite dhe u dhëroj shkëlqim në ftyra e gëzim të mathë. Këta besimtar do të jenë në hije në ditën e gjykimit dhe do të jepet libri i logaris nga anë e djath dhe do të logaritën me një logaritë të lehtë. Këta besimtar do të jenë ata që do të shpëtojmë prej zjarit, të të zotin në Koran, pas taj do të shpëtojmë ata që ishin të ruajtur e zulum qarë do t'i lëm aty të gjunjëzuar. Besimtarë do të kënë dritë e cila do të para pri në rrugën e shpëtimit prej zjarit dhe arritjes në gjenetë thot Zoti në Kur'an, në ajetin 12 të surës Hadid. Kujto ditën kur i sheh besimtarët dhe besimtarët që drita e tyre flakron para tyre në të djathtë dhe para. U thuhet, mysh e juaj sot janë gjennetet në të cilat rjedhin lumej, aty do të jeni për gjithmonë, ajo është fitore e madhe. Këtyre besimtarve u bëtë pritje madhështore, do të vizitohen regullish nga melekat dhe do të prijetojnë kënasit e një pas njëshme. Besimtarët do të jenë në gjennet për gjithmonë, ku nuk do të ndjejnë më ndonjë shqetsim. Zoti, kur fletë për besimtarët në fillim të surës më minunë, thëtë, ata janë trashkimtarët që do të trashkojnë gjennetin firdaus, ku do të jenë për gjithmonë. Pra, shojmë se besimtarët fitojnë gjithë këto të mira për hir të besimit në këtë botë, kurse pa besimtarët do të jenë të gjithat këshijat në botën tjetër, kështu që duhet çdo person i cili mendon dhe logjikon shëndosh me mendjen e tij, të mos mashtrohen nga mashtrimet e kësaj bote, të mos bjerë pre gënjeshtarve, të cilët përhapin gënjeshtrat e tyre kundër fesë përmes mediave, librave dhe metodave të ndryshme, vetëm e vetëm që të largojnë njerëzit prej fesë. Por se të hapim syt dhe të meditojmë rreth çdo gjëje që na rrethon, të analizojmë sa është e mundur diç të ketë ardhur pa krijuar. Ai krijuas, a kërkon diç prej neve? Kër kur të analizojmë me mendje të shëndosh dhe pa ndikime të jashtme, do të vim në rrugën e besimit dhe të shpëtimit në këtë botë dhe në botën tjetër. Për fund, ju ngelni për zemërsisht të përshëndetur me përshëndetin Islame. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barikatu. Subhanë këllambi hamdik, është la ilaha ila ant është takë fërkëvë të